njeriu mund të jetojë shumë mirë edhe nëse e bën skip, nëse jeton pa bukë, po si, ose pak bukë e ngrohtë me gjalp. Ta heqim ne këtë nga menuja jonë. Bukë e ngrohtë me pak gjalp edhe me pak djathë, për Atëre, shumë, por ne tani atë kemi gjënë më të mirë, sa po del nga furra. për fëmijë, për mosha të reja shkon. Por pas e para është origjina e miellit. Dhe që është miell i bardhë, miell 00, do miell i rafinuar, i I tipi procesuar. 00, pa. Nuk është tani derë që morë. Tjeshtë. Ashtu edhe gjianti. Dhe të rejtë që këta shumë që nësë është gjianti në thojza që vjenë nga është gjalp dhije, për është nga shembull, rinjë nga ta marrësh gjalp dhije nga lungjëria. Apo dele, Kam, apo dele nga dhije lungjëria. pak, ku do i gjesh gjalpin e dhije, se Pak, mirë. pak e kanë privilegjin që Pa. ta konsumojnë atë gjalp nga Atë dhije, që gjalpin. është e madhe, në shumicë abuzohet. Ju, doktore, keni hequr Abuzohet. bukën nga menuja juaj ushqimore? E kam heqë vitet e fundit, herë kufizoj, herë heqë, por gjunat i kam bërë vite më përpara. Është i duket. E kuptoj. Është e vështirë sipas jush që ta heqësh bukën nga tryeza e shqiptarit? Po nuk është e vështirë sepse ka produkte, baza ushqim duhet të jenë të gjitha këto perimet e shumta që janë tek duke fituar që tek kushtet karotat ungujt e çfarë të tjera. Doktor, atëherë duhet ndryshuar shpreha, nuk duhet thënë më hajde ham buk, se që nga këtu më duket se duhet të nisë Po, ndryshimi. e ja ham karbohidratet të shëndetshme. e ja ham fruta perime, ose ja ham një drekë, darkë, se ne ende themi, hajde ham buk. Hajde të ushqemi. Drekë. Hajde të ushqemi. Unë jam në Itali për specializim që ndjekë Po, ja, për prej një shumë, ti ke vitekishëm. Italinë, ke Italinë atje. Po, Sofia Loren gjithjetën pasta ka ngrënë.